Seansa radhës e qeshës velerja në gjykatën administrative të dursit është të shtyrë sërish. Si pas përfajsuazet të shëqërisë civile, gjyji e shtyrë për më datën gja shkurt. Pas shtyri së kësaj radhe, numëri shtyrive të seansave të gjyjive për velerjen ka shkuar në një mëdhjet. Në këtë gjukat është aktualisht duke u gjukuar një nga investimit më të rëndësishme dhe nga më të kundrështurat e shëqërisë civile dhe opozita. Së zanguri ka deklaruar se se gjukata në vendimin përfundimtar do të marrë një vendim abuziv, ata do të drejtojnë gjukata së Strasburgut. U shtu se ansa, por vrejtet të, përfundimtare të, të dyja palve, është një andë procedurale që mendon ndonë të shtyhej për të parë dhe për të shqyrtuar. Fakti që po shtyhet e po shtyhet e po shtyhet, do ata presin vendimin e gjukatës a apelit për të qënë në rakordime njëri tjetërin këtu kemi të bëjmë me një histori i lire dhe pelazge. Dhe asu si që është kjo histori, edhe ne, nga pikpamja uh, ingjinerike, ligjore, juridike, e kemi ndërtuar si mur pelazik, të cilë ta nuk kanë do të një majë thike që ta qajnë e të mordi. Sa dojnë që po përpikjen që të barazohen, kush mos të thoj i pari fjallën verdikt, që është e ajo e dreta legjitime e shokjërit që civile që prej një viti e ndjegim, Këta kërkojnë që të gjenë dhe nuk gjenë do të, edhe me gjithë dhe nuk gjenë do të qarë, e shtynë denisa s'ka qabendim. Në fund fare janë të kapituluar dhe të dorzuar, në qofse bëjnë të kundër që gjoja do qajnë të murë pelazik, takimi jonë me ta është drejt Statsburgut ta shmën seansën e radhës të gjukatës administrative, pritë të merët vendimi final për fatë e investimit 6 milion të bashkisë dursit. Gjukata u ka dhe kohë paleve për vëretit përfundimtare, fundimtare, ndërko që ka rëzuar kërkesën e bashkisë dursit për heqen e sekuestrës preventive.